Se kaluar afati prej 30 minutash që parashikoi për çdo kandidat SPAK-ut, i cili duhet të paraqes platformën e tij, por dhe të marri pyetje nga antarët e shilit lart prokurorisë, zoti Xholi e gjithë seanca e shpalosjes së platformës së tij, por dhe pyetjeve zgjatin rreth 60 minuta, ndërkohë që për zotin Altin Dumani po vijon prej më shumë se 80 minutash gjithë kjo seancë, duket që ka një interes më të shtuar të antarëve të qytetit të lartë prokurorisë për ta pyetur zotin Dumani. Nuk dim nëse në momentin final kur të mbarojnë pyetjet e antarëve do të ketë pyetje nga përfaqësuesit e emisioneve të huaja që asistojnë sistemin e drejtësisë, pa të emisionit Opdat dhe Euralius. Nga ana tjetër do kemi parasysh edhe faktin që për zotin Dumani pati disa probleme teknike gjatë shpalosjes së platformës dhe pati disa ndërprime të vogla, por duket që po merr më shumë kohë dhe ka një interes më të shtuar. Kam përshtypjen do duhet të pritet ende për përfundimin e pyetje-përgjigjeve të zotit Dumani për t'i ardhur radha më pas edhe zotit Kondili. Duket se do të kalohen ato minutazhet e parashikuara nga 30 minuta secili dhe ora për të njohur me fituesin, pasi dhe procesi votimit, pavarësisht se do të jetë me ngritje dore, do të jetë disi në minutazh më vonë nga ç'ishte parashikuar, çka do të thotë se fituesin mund ta kemi rreth orës 2:30. Rreth orës 14:33, duke patur parasysh edhe se si po shkojnë këto seancat me tre kandidatët dhe kur të përfundojë dhe zoti Kondili do të ketë një pushim të shkurtër. Po, se të duhet pyesja, do ketë një marrje kohe e nevojshme? Në fillim të mbledhjes u lajmërua nga kryetari zoti Alfred Balla që do të ketë një pushim fare të shkurtër që edhe antarët e Këshillit lart prokurorisë janë 10 sot, sepse mungon një prej antarëve, zonja Esmeralda Keshi, e cila e ka gjetur veten në kushtet e konfliktit të interesit dhe ka vendosur që të mos marrë pjesë në votim për shkak se bashkëshorti i saj kandidon si oficeri policisë gjyqësore pranë SPAK dhe byros kombëtare të hetimit. Do të jetë një pushim i shkurtër, por sikur të mbarojë zoti Kondili. Nga 11 do të votojnë 10 vota. Okay. Patjetër do të jetë 10 vota, ndoshta mund të shkojmë edhe drejt balotazhit, por mbetet për rrezikojmë balotazhin. Po, nëse do të bëjmë kalkulime, pa tjetër që edhe mund të rezikojmë, do të kemi një votim të dytë. Po sot? Po ditën e sotme, sepse duhet mbyllet i gjithë procesi, sepse mbaron afati i zotit Arben Kraja në kryet të SPAK dhe të hënën në kryet të tyre duhet të jetë drejtuesi i ri.